A jeni dhe ju, këto shenja horoskopi e urejnë të ftohtin, gaforja. A ti pëlqen ideja për të strukur pranzjarit me qaj ose qokolatë të nxehtë, por e urejnë të ftohtin, që ajo të largohet nga shtëpia në dimër, duhet të këndodhur diçka tronditse ose duhet të jetë e sigurt se do të jetë në një vend po aq të rehatshëm sa shtëpia e saj. Luani, mbreti i zodiakut me ditëlindjen e tij që nis në Korik, nuk mund të mos e dashuronte verën. Dimri e kufizon atë, nuk e lejon atë të tregojë talentin e tij, pamjen e tij madhështore, njohuritë dhe detyrat e tij drejtuese. Të mbyllet në një shtëpi dhe të duhet të qëndroj atje derisa të kaloj ftohti, tingëllon si një ide më e mirë se sa të dalësh ish kujdesur ose me shumë shtresa rrobash që do të fshehin figurën e ti perfekte. Peshku, do ta keni të vështirë të bindni një mashkull të kësaj shenje të dalë jashtë në dimër, jo dhe jo do të jetë përgjigje e tij, pasi temperaturat që mbizotrojnë në këtë periudhë të vitit i shkaktojnë një neveri të madhe. Kur të vi pranë vera dhe të dalë dielli, atëherë do të pranoj çdo ftesë për të dalë një peshk.